Qikat i qojnë nanat aty, te pleqt, babat që ashtu. Qika edhe djali kur nonën e vetë nuk ban me qu, kur hiq. Sa ata i kanë lindë, të kujtohet nashta një farë llafi vjetër, ka bo nona fëmijën në burg. Edhe e ka qitë në trup vetin, tokë se ka lëshua. Edhe e ka lëshu nejse dikur, edhe e kanë qarru synin një fëmijë, se qaj fëmijë, qaja gruja e ka dhonë edhe synin nënës vetë. Kur i ka majtë tash, 5-16 vjetë, ka dalë prej burgit, krejt, ka thonë nënës vetë, çka e qorë me një se. Po i nonë, e kom vra, nuk e ka thonë që i ta kom dhonë ty. Po kur ka puna, ka lonë nonën e vetë, nona ja ka shkru qëtë letër. Të në po mos e ne pishman më konë ta gjoj gjallë, po s'e ka gjetë mo. Do mo nona e ka lind fëmijën në trup vetin, jo me lëshu tokë, edhe nona ja ka dhonë synin, e mas mrami djali e la për nuse, apo për dhe, se tash të janë do nuse, Valla baba ju ti, ba, pasha babën, te baba ju ti keq, valla sa baba i keq, hiq, po hiq më la, po thot. Pasha nanën temën në jo të keqe, do më krejt pi ban të këqija fajtor. Ka shumë ka. Tash janë shumë shumë, po shkojnë tash që atje në Zvicër me letra, në Gjermani, po i harrojnë babë e nanë, janë bo krejt. Vallaj, atëherë që thot, se tho ke dikush do gra, do ka dek, nuk ban me hu me hu me nejtë gra, nuk ban hu me poter, duhet me të mirë, me edukat, me familje, mirë po, e kanë marrë qatë mësim, shka ki me botë. Valla krejt, as ata, as ata, krejt, me qika, me djel, krejt, po qikat e shkreta që së për i marrin, tanë, ata po jesin, që kem sare, kem në për restoranta që punojnë, vallahi si si malsore, së barë me thonë, krejt qikat e Shqipnisë, krejt kanë punu të hujet këto të na, e na tonat nuk i kemi lanë. Tash tonat janë bo mazisi ato. Edhe shka ki me bo. Pse po menon që qikat e sotit kanë deviju që shumë? Ka deviju e është abasin që kjo interneti pak i ka hupë. Që tu ja ka hupë krejt atë marifetin e shkollës, marifetin e menës, marifetin e karakterit, ja ka hupë krejt që kjo interneti. Aty shka që po sheh, se më konë me këqyre për të mirë, ka shumë marifet. Po shka me bo që nuk e këqyrin për të mirë, e këqyrin për keq. Që tash, që shembull dhe kam këtë mesër këtu, e kam birë bërë shka ma qaj që po del. Siç i takon një pleqnari, edhe Dura Gashi për fund ka një porosi për të rinjët e sotëm. Rinisë ja jap një apel, një apel me thonë, ngone mas pari për po Zotin, ta në dhe mua, kur mos me bo fjalë me kërkon. Kur mos me prish me kërkon. Pra prishesh, bjerë me dikon në rrugë, bjerë në gjinë, merre vesh, qysh tek, mos, mos shkon me në tonë me bo, mos Allah keqe, mo vra, mo bo shka mos të në zezet. Apel ju kësha bo, dash qika, dash djele, Bohit meqëm, bohit kulturum, vallahit shkolluni janë, tash veç deshin me bo vetë, se vallaj nuk janë, vallaj vetë deshin me dalë karakteri, shka ki me bo, i bojnë.